Situate rënduar në fshatin Bardh, çka kanë bërë reshit e shumta të shiut që kanë përfshirë pjesën më të madhe të juglindjes së vendit. Banorët tregojnë se ujrat që vinin nga mali Moravës vëshonin në rrugët e fshatit, ndërkohë që pjesa fundore e Bardhit ka pasur edhe përmbytje në disa banesa. Ra shi i madh. Dhe u bllokuan të gjitha këto dalet ujrat. Dolli lumi që lart, kemi një kanal gjamsi aty, nuk e hedhin në lumë, po e hedhin një çik zhavor sa bulojnë ata, ja këta shumë. Ujë hyri në shpi? Ja, në shpi e këtë. Në hyri në shpi, të shqit dojnë të tapim të, erdhën këta të bashkë, të shqit qa do bëjnë. Janë të blokuarat të tëra këtë. Që në fundë në Silifati, edhe deri në krye, të tërë puset, atë ja shkërë këtë, ja të keme e radhë, janë të tëra të blokuarat. Shi u qëra, ku blokuar rrugët edhe, është, sa i bjeshi që ndodhi shumë, ka ndodhë të parë. Pse ndodhë? Ka qenë në shiu ndodhë. Na shirat e shumëtë, na keqtrajtimi i se ky lumë, këtë problem ka pasur gjithmonë. Këtë problem, shirat më të ashtu që bijen, këtu do ketë i jeti problem. Shikohet tani urën që është qarë nga shirat e tipër. A po bizneset ujrat vinë brenda? Biznes e poshtë nuk e ditë ali, po më gjanë se u hyri se e shikoj gjithë njerëzit që dalin me po bejnë frita. Po bejnë frita për rrugën. Pse ndodhë kjo me këtë lumë? Gjithmonë me këtë prua, ka ndodhë gjithmonë, se këtë prua është deformuar linja, është deformuar linja, se këtë prua nuk ka qenë në këtë venë. Si pas të venave, dhe gjithmonë nga erdhja e meturinave lartë, gjithmonë nga erdhja e meturinave lartë, të gjitha makinat që erdhin inerte, të gjitha inerte që erdhin lartë, do vinë prapë këtu, do blokojnë rrugën. E rënduar ka qenë situata edhe në pjesën veriore të fshatit, po për shkak të bllokimit të turbinave të ujrave të projit të këtij fshati. Nga reshit situata ka qenë shumë e rënduar edhe në rrugë, bulevarde dhe rrugicat e qytetit të Korçës. Në lagjet periferike ujë ka depërtuar në disa banesa. Është dashur ndërhyrja e ndërmarrjes së shërbimeve pranë bashkisë së Korçës për normalizimin e situatës së krijuar nga reshit, që ka shkuar deri në 110 mm.